Po besoj që krejt i keni provu gështanjat, qysh bojnë kur pjekën. Po nuk e dija keni provu me i përgadit, për me thonë me i zi një herë. E na sot keni me kalzu që kur ti zi, qa mundu me përgadit në to. Pasi që e kemi mbush të nxerën me uj, edhe kemi vendos uj me vlu, por koha mi vendos edhe gështenja, edhe i lojmë para fërsesht një një orë, deri sa këto të zihen. Pas një një ore, kena mu këthy, një i këshirë. Në ndërkohë në e kom marrë një, e kom qelë, e këpër me testu aja në zia jo, këto po dohën shumë mirë, që që tash mundet me vazhdu me procedura tjera. Pastaj shkojmë i marrim, se cilën gështojmë, e hapim. Zakonisht në të shtëpia i hapim me gojë, e kom ma kollaj, po për shkak që këtu janë në televizor, nuk banë. Edhe që shtuje, se cilën gështojmë, ja hekim këto branda që e ka, edhe i qesim e një vend. Këtë rast, këtë pjapim këtu. Për ndryshë nga një mundet me nga dalë si kja, kjo nuk vlenë, është e krymtë. Sa here, unë i kom leve që një kilogram gështënja. Ani, okej. Okay. Kilogrami pak shtrajt, 50-10 më rastin e mja ble, po ju mundurim me sa do me ble. Ka edhe për shemull ka me gështënja edhe me gjusë kilogrami që mundesh me bu një kolash. Këtë më varët, sa janë të mira gështënja dhe janë të krem të hajo. Për ndryshe, nga kjo një kilogram, po besaj që mujmi i nëzirë një 2. Në njerë mund është edhe mu habit, edhe me i hongre, e nuk bëhet kur gjëhes. Vesh sa të knasim. Është tradit që e bojnë në pej, e përdoren. Ka që preferojnë veç kështu me i bo, po ka edhe që preferojnë që pasi që të imbarojnë ato kulasht, ti qesin, ti pjekin. Po për veti mu nuk ushe janë është. Procedura që unë mendoj që e ma e shtira, dhe me thonë që hek mas shumë t'i është qëkja. Nuk ka nëjë procedurë kemi bo kulashat, nuk ka shumë vështirësi, po qëkja është pak ma e mundimshme. Se nuk ka që ka diçka shumë procedurë kjo dhe i sa t'bo edhe në fund. Po qëkja o procedura që t'merë mas shumë t'i ku. Përveç zirës, pra që t'merë dikollat një orë, që kjo është tjetër. Pastaj qëto, i si largoj pak qëto që qajtë se qëto pilo shpejt, qesëm këto me një mas, që kjo përna dujë, sa me ndojmë që është tamam për një kulash, i shpëndojmë pak,
Edhe pjesa tjetër që duhet është sheqer. Ka njerëz që dojnë pak më shumë sheqer, ka që i qesin më pak. Që lëndore keni matë fort, djathën atë majten. Edhe shkojmë. Nisa të merë një formë pak matë mërë. Edhe një ka dollë. Ka gjoj malë, nuk e pritëm, që ka është malë. Që kjo është për ty. A që kjo të copa vogël. Ja kështë do këtë një kulash për i kështënjave. Giftoj edhe juve me provu. Edhe pasaj me erdi një notë. Lërësam një qështë ju ka dokë, shia e kësaj.